Grua nga qyteti për në banjet e Tovës, dy vite pas vërshimeve, ende nuk është rregulluar, pas dëmtimit të madh që psoi kjo rrugë në vitin 2015. Tashmë e njëjta ka ngelur në atë gjendje, vetëm në pjesën e fundit para arritjes në banjë ku janë bërë disa punime, por që kanë mbetur përgjysmë. Përgjatë rrugës për në banjet e Tovës tashmë është shumë vështirë të kalohet me automjet, ndërsa kjo ka bërë që shumë pak qytetarë të frekuentojnë këtë vend. Edhe ata që shkojnë për të vizituar këtë vend kërkojnë që të rregullohet dhe shteti sa më shpejt ta bëj. Shteti duhet ta rregullojnë se me vërtet tregojnë se i lashli, unë nuk e di tash, kam pa insani me ditë piksa e qeshmes. E duhet pak rruga, ne shumë me rëndësi kemi erë, shumë me vërshëtësi kemi erë, me gurë, rruga, sigurisht dhe ndryqët, që ku përryshën të bagerat sende, pa ishala e bënë ma mere, në shumë është të vendi për të erë, ta kalosh një vikend, një qëto një dilë, shumë mero vende. Për se e në me nuk këtu me bujtën e natën, që pas kanë qëllin restoranta sende këtu, e në verë, kohë, mirë, sende. Natyra, era, sidomos lule, ja. Pa to mire kanë mendu be deri u da këto dhe janë, kjo banë si vendi njofshëm, a mund që nuk punohat shpet qka të ndërdohat, nuk punohat. Dhe e kanon kësho? E kanon kësho? Po, be kanon si më bazduare, ku e dishte ato firmet a kanë që tërpun, a s'kana, këtë e kanon e si rezervë pak. Vendi mirë është to. Ndërtohet më shpejt, popullatat vijnë të vizitojnë, që janë puna? Po jo be rrugës në ndimon, se ashe popull s'ka hiq keq se be për rrugës së në vinë, me keret mira së në vinë këto. Jam edhe një motor, jam edhe një bicikl, a ujti shumë i mira, ka nevoj, i shofun e të strugës. E pa gjujnë kombin 10 miliard të ka, i përgjon kombi 10 vetë, 200 miliard, i përgjon njërë në mramje kombi, ti shtajnë kamët nuj, që ku të kanë presh, nuk vajnë kush të amaruje. Më ndoni se shteti e kalon mas të vore këtë? Po shumë, jo pa, po shteti e kalon, me konë gjitha përmisuve pak shteti, e në treherë duplo ka vajnë në nësan, këta për nevoja, gjitha e nevoja. Në ndërkohë nuk dihet se kur do të përfundojnë punët për rregullimin e kësaj rruge, e cila gati se 2 vite është në gjendje të mirueshme, ndërsa shpeshherë dhe dëmtohen nga erozioni i dheut. Pikrisht në vitin 2014 ishte rindërtuar dhe asfaltuar, por një vit më pas vërshimet dëmtuan tërësisht këtë rrugë. Sot janë vërejtur disa makineri duke punuar, por nuk dihet se kur do të mund të përfundojnë, pasi që kjo rrugë është shumë e prishur dhe do duhet kohë për ta sjellë në gjendje normale.